Të mirë shtonë. Juve gjithëse se keni të drejt në, në, në ato që, që pohërni mirë, po uh, fakti që uh, shuqëria jonë ka kaluar për shumë të vështira mm -hmm. dhe shumë pak pas luftës jemi marë me këto problematika që rëndojnë shumë shumë, shumë pas uh, mbyllës një problematika për tras për shambull ne e dimë sa u kanë humë bërjetën ose kanë bërë vetë pas përfundimit e luftës e Vietnamit. Pra që kanë qenë shifra alarmante dhe shqecu se njëtën situate e kemi për vetvrasjet, ku janë nëse tani sakcish me statistika nuk e di, po e di sakcish që diku mbi 5-10 vetvrasje janë të ushtarve, të ushtrisë lirimtarve të Kosovës që kanë bërë vetvrasje. Pse kanë dodhë kjo? Sepse uh, kur ne ndodhëm në një situatë të caktuar dhe bëjmë qëmës, japim maksimumin nga vetja për të fituar një qëka të shenjë të mirë, e që në këtë rastë është liria dhe pavarsia mm -hmm. e vendi, Ne si qytetarë, si kur në aspektin social e psikologike, kemi përgaditur vetën se momentin që ta fitojmë një rinë dhe pavarësinë në do të kemi një standart të ëndrave tona jetësore, gjë që kështu nuk ka ndodhë, sepse kishim një shkallë dhe kemi akoma të lartë të papunësis, të varfrisë, ekstreme, varfrisë të përgjëshme, dhe natyrisht që përbol pritjeve dhe arritjeve, a kur qytetarët nuk arretën i pjesë e tyre me gjitha balancin mes tyre të dyja, që ka ndodhi u rritë zhgenimi. Pra kemi një rritje të zhgenimit të madhë, si do masë për një pjesë të madhë të qytetarëve të cilët kanë bërë shumë për këtë vend. Dhe naturisht, pastaj, u shfaqen apo u manifestuan format të ndryshme të sieljeve, sieljeve në, në shoqëri, si se kemi një mori të sieljeve dhe në shoqëri, jo vetëm Ani po flasim për vrasjet e vetë vrasjet dhe format tjera të dhunës në, për, në, në, në gjithë shoqrinë. Dhe sigurisht që kjo në basë i onshtë dhe rezultata, po pasoj e aty në periudave të vështira në për cilat, cilat kemi kaluar. Edhe që fatë këtësisht mund të me plotë përgjithësi që qofës i situacione, por dheri dikun dhe si shoqri, nuk është se jemi morë shumë me këtë qështje për të trajtuar. Në aspekt tjetër ose një element tjetër që mund të bëjnë një korelacion, lidhje mes saj që ka po diskutoj më është, qikoni sëtë për shambull, a neve arrestohen njerës që bëjnë shkelje ligji, apo i thejnë reglat të shëqri, dhe pas një periude relativisht të shkurt, lëshohen nga, nga burgu, apo para burgimi e shtu më rad, apo i shqiptohet një mos lehtësuse e dënimit dhe kjo në një far forme, mund tjetë edhe faktor motivus për të tjerët që janë të njëtës kategori për të manifestuar që të tila në shëqri. Në një, njërë no, tjetër, Po ashtu nuk duhet harruar sepse një proces a, i trajtimi të këtyre kategorive të shëqëris, po flasim për, për, për këtë kategori që as bëjnë sjedhjet e vionta, apo manifestojnë sjedhjet e vionta mm. për shushri, nuk është e mjaftushme vetëm um, denimi me burga, apo me gjoba, apo me format e tjera, mirë po, kjo, kjo është një proces zingjëror, pra edhe pas lirimit nga burgu, institucionet duhet kënë mosat të tjera të cilat merën me risocializimin e këtyre, dhe shtrojët pytja që farë po bëjmë nësi institucionet. Naturisht që kjo lenë shumë po. për të dëshiruar, sepse ne po bëjmë fare pak ose aspak pak këtë dimenzion, dhe këta persona, pas lirimit nga këto uh, denime, uh, qofë me burga, apo me, me mjetet e tjera, me para, këta mund t'jenë shumë herë potencialisht më të rëzikshëm se so në situatat e para kur kanë shkaktuar uh, veprat të kunderlitshme në shqoqëri. Po sa qërështë në zënjëri a ratizët 3-4 herë, uh, so...